Kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama ka zbritur në Elbasan për të mbështetur në këtë fushatë elektorale prefektin e Tiranës Taulant Dedja dhe ish-prefektin e Elbasanit Durim Hushi që kandidojnë në këtë qytet. Me këtë rast në teatrin Skampa është zhvilluar një takim intelektual ku i pranishëm ka qenë dhe kryetari i Bashkisë së Elbasanit Hysen Domi. Opozita duhet të reflektojë sepse krau i djathtë nuk jep asnjë garanci, tha Rama. Ata nuk janë në gjendje të marrin në dorë fatet e vendit. Votat e 24 qershorit janë votat arsyes, ndaj ato u takojnë socialistëve. Ne duhet të vazhdojmë të rrugën e nisur, tha Rama, për të dërguar Shqipërinë drejt Evropës.